Çdo ditë dalin në pa fakte, prova dhe dëshmi të veprimeve të Ramës, doshit dhe bandave tyre për të vjedhur zgjedhjet. Provat që do të ekspozojmë sot faktojnë masakrën zgjedhore. Ato janë vënë në dispozicion të prokurorisë prej datës 12 prill dhe ajo deri në këtë moment nuk ka vepruar. Kjo që shikoni në ekran është grup i WhatsAppit i hapur me urdhër të Belinda Ballukut dhe drejtuar nga këshilltarja e saj në kabinetin e ministrit, Laureta Omeri. Përmes këtij personi, Belinda Balluku ekzekuton skemën e blerjes së votave duke legalizuar banesa në këmbim të votave. Kjo bisedë në WhatsApp fakton se për më shumë se një muaj, administrata publike është vënë në funksion të blerjes së zgjedhjeve. Provat tregojnë se si Partia Socialiste jep leje legalizimi në këmbim të votave. Në këtë bisedë ka detaje të ndërtesave dhe adresave përkatëse, për të cilat shtabet elektorale të Partisë Socialiste urdhrojnë legalizimin e menjëhershëm përpara zgjedhjeve në këmbim të votës. Aty dalin në pa hartat e banesave, emrat e punojësve të administratës publike të vënë në shërbim të kësaj skeme kriminale të blerjes votave, emrat e votuesve dhe shumë informacione të tjera. Partia Demokratike ka bërë kallëzim kundër ministres Balluku dhe stafit saj për krime elektorale, shpërdorim detyre dhe grup të strukturuar kriminal që prej datës 12 prill 2021. Prokuroria nuk ka bërë asgjë, as për ta ndalur, as për ta parandaluar dhe as për ta ndëshkuar këtë skemë të pastër kriminale të blerjes së votave në këmbim të legalizimit të banesave.